Lim Hoti me 3 të dashura në Big Brother Kosova, 3 reagime, 3 emocione, një emër që tronditi shtëpinë. Big Brother Kosova këtë sezon ka kaluar çdo kufi të parashikueshëm. Ajo që nisi si lojë strategjie, po shndërrohet çdo ditë dhe më shumë në një arenë emocionesh të forta, ku e shkuara përplaset me të tashmen dhe ndjenjat nuk fshihen dot pas buzëqeshjeve. Dhe në qendër të kësaj vorbulle qëndron një emër, Lim Hoti. Kur emri i tij u shfaq në ekran si banori që do të hynte në shtëpi, koha sikur u ndal për disa sekonda. Nuk ishte një hyrje e zakonshme. Ishte hyrja e një burri që lidh 3 histori dashurie njëkohësisht, 3 vajza, 3 zemra dhe 3 mënyra krejtësisht të ndryshme reagimi. Momenti i shfaqjes së emrit, shtëpia mban frymën, dritat u zbehen. Muzika u ndal. Prezantuesi tha fjalin që ndryshoi gjithçka, banori që do të hyjë sonte në shtëpi është Lim Hoti. Në atë çast, kamerat u shpërndan në të gjithë shtëpinë, por u ndalën tek 3 vajza. 3 fytyra. 3 histori. 3 reagime që treguan gjithçka, pa thënë asnjë fjalë. Bia, gëzimi që nuk e fshihet dot, e para që reagoi ishte Bia. Në momentin që dëgjoi emrin e Limit, fytyra e saj u ndriçua. Një buzëqeshje e madhe i pushtoi fytyrën, sytë ju mbushën me dritë dhe trupi i saj reagoi instinktivisht. Ajo u ngrit nga vendi, duart i shkuan te fytyra dhe gëzimi ishte i pamohueshëm. Ky ishte reagimi i dikujt që e priste. I dikujt që ndjente se ardhja e tij ishte një lajm i mirë. Për Bian, Lim Hoti nuk ishte surprizë e frikshme, por rikthimi një ndjenje të njohur. Ajo nuk u përpoq ta fshehë emocionin dhe as nuk e mendoi se si do dukej në sy të tjerëve. Ishte e pastër, e drejt për drejt dhe e sinqert. Reagimi i saj dërgoi një mesazh të qartë, Bia ishte gati. Dhe ndoshta, në zemrën e saj, Lim Hoti kishte ende një vend të veçantë. Vajza e dytë, seriozitet, por suçur flasin, ndryshe nga Bia, vajza e dytë reagoi me përmbajtje. Ajo qëndroi serioze, nuk u ngrit, nuk bëri lëvizje të mëdha. Por kamera kapi diçka që nuk mund të fshihej, një buzëqeshje e lehtë në cep të buzëve dhe sy që i ndriçuan menjëherë. Ishte reagimi i një vajze që nuk donte të ekspozohej. E një vajze që ndoshta kishte vendosur të ruante dinjitetin, por që nuk mundi ta fshehë emocionin e brendshëm. Ajo nuk u gëzua hapur, por as nuk u trondit. Ishte një përzierje emocionesh, kujtime, pritje, kurreshtje. Ky reagim tregonte se edhe ajo kishte një histori të pasgjidhur me Limin. Një ndjenjë që ndoshta ishte lënë pezull, por jo harruar. Alba, momenti që askush nuk e priste, dhe pastaj ishte Alba. Në çastin që emri i Limit u dëgjua, fytyra e saj ndryshoi krejtësisht. Ngjyra i u largua nga fytyra. Syt i u mbushën me lodh. Frymëmarrja i u bë e rëndë. Ajo u përpoq të qëndronte e fortë. Por trupi nuk e përballoi dot. Alba nuk reagoi me buzëqeshje. Nuk reagoi as me fjalë. Ajo u rrëzua, i ra të fikët në mes të shtëpisë, banorët u tronditën. Disa vrapuan drejt saj. Disa thirrën emrin e saj. Produksioni ndërhyri menjëherë. Alba u nxor nga shtëpia dhe u dërgua në spital për të marrë veten. Ky moment e ktheu gjithë situatën nga spektakël në alarm. Sepse kjo nuk ishte më thjesht një histori dashurie. Ishte një tronditje emocionale e vërtetë. Alba ishte vajza që nuk e përballoi dot rikthimin e së shkuarës. Për të, Lim Hoti nuk ishte thjesht ish i dashur. Ishte një plagë që nuk ishte shëruar. 3 vajza, një emër, një shtëpi në kaos. Reagimet e 3 vajzave treguan qartë se Lim Hoti nuk hyri vetëm si banor. Ai hyri si simbol i 3 historive të ndryshme, gëzim dhe pritje të Bia, emocioni i përmbajtur të vajza e dytë, dhimbje dhe rrëzim emocional të Alba. Shtëpia e Big Brother Kosova u mbush me tension. Banorët filluan të flasin me zë të ulët. Pyetjet nisën të qarkullojnë, çfarë do të ndodh tani, si do të përballen këto vajza me njëra tjetrën dhe mbi të gjitha, kujt do t'i përkas Lim Hoti, një pyetje që mbetet e hapur. Lim Hoti tashmë është brenda. Me të kaluarën e tij. Me 3 vajza që reaguan ndryshe, por që të gjitha u prekën thellë nga emri i tij. Loja sapo ka filluar për të, por pasojat janë tashmë të dukshme. A do të zgjedh gëzimin e Bianit, a do të rikthejë një ndjenjë të vjetër me vajzën që buzëqeshi në heshtje, apo do të përballet me Albën dhe dhimbjen që la pas? Kjo do të shihet. Sepse Big Brother Kosova nuk është vetëm lojë strategjie. Është pasqyrë emocionesh. Dhe historia e Lim Hotit sapo ka hyrë në kapitullin më të fortë.
Nata e parë e Lim Hotit në shtëpinë e Big Brother Kosova nuk ishte as pak e qetë, përkundrazi, ishte një nga netët më të tensionuara dhe më të përfolura që shtëpia kishte përjetuar deri në atë moment. Që nga hyrja e tij, dinamika kishte ndryshuar rrënjësisht, por askush nuk e kishte menduar se gjithçka do të shpërthente pikërisht në orët e vona të natës, kur dritat u zbehen dhe banorët u drejtuan drejt dhomave të gjumit. Vëmendja u përqendrua menjëherë te Limi dhe Bjani. Pa shumë fjalë, pa shpjegime, ata ushtrinë në të njëjtin krevat. Ishte një zgjedhje e qartë, e drejtë për drejtë, që nuk kishte nevojë për koment. Për disa banorë ishte e pritshme, për të tjerë provokuese, por për Albën ishte një goditje e fortë emocionale. Alba nuk flinte. Qëndron të zgjuar, me syt nga tavani, duke dëgjuar zhurmat e vogla të natës, duke menduar për gjithçka që kishte ndodhur gjatë ditës. Pamja e Limit pranë Bjanit i ishte ngulitur në mendje. Nuk ishte xhelozi e zakonshme, ishte përzierje e dhimbjes, shgënjimit dhe ndjenjës së mosrespektimit. Pas disa minutash hezitimi, Alba u ngrit nga krevati, hapat e saj në korridor ishin të qetë, por zemra i rritë fort. Kamera e ndoqi çdo lëvizje. Kur hyri në dhomën ku flinin Limi dhe Bjani, atmosfera u bë menjëherë e rëndë. Ajo u afrua drejt krevatit, pa thënë asnjë fjalë. Me një gjest të shpejtë, Alba I hoqi jorganin, nuk bërtiti. Nuk bëri sken të madhe. Por ky veprim I thjesht ishte I mbushur me simbolik. Ishte një reagim emocional, një shpërthim I mbajtur gjatë gjithë ditës, një mënyrë për të thënë, unë jam këtu. Nuk jam e padukshme. Bjani u zgjua e tronditur. Limi u ngrit menjëherë, I habitur nga ajo që po ndodhte. Në dhomë ra heshtje për disa sekonda, ajo lloj heshtjeje që peshon më shumë se fjalët. Çfarë po bën? U dëgjua të thoshte dikush me zë të ulët. Alba qëndroi përballë tyre, me sytë që I shkëlqenin nga lotët, por me qëndrim të fortë. Nuk u shpjegua gjallë. Nuk kërkoi falje. Vetëm u kthye dhe u largua nga dhoma, duke lënë pas një situatë të tensionuar dhe të parehatshme. Banorët e tjerë u zgjuan. Shtëpia, që pak minuta më parë ishte në heshtje nate, tani ishte e mbushur me përshpëritje, pyetje dhe shikime të habitura. Disa mendonin se Alba kishte reaguar nga dhimbja, të tjerë e shihnin si një provokim të panevojshëm. Por askush nuk mund të mohonte një gjë, emocionet kishin shpërthyer, Limi mbeti I menduar. Veprimi I Albës e kishte vënë përballë pasojave të zgjedhjeve të tij. Bjani, nga ana tjetër, ndjeu peshën e situatës dhe filloi të distancohej emocionalisht, të paktën për atë natë, ndërsa Alba u kthye në shtratin e saj. Lotët I rridhnin në heshtje. Nuk kishte fituar asgjë, por kishte nxjerrë jashtë një dhimbje që nuk mund ta mbante më brenda. Kjo natë u kthye në një nga episodet më të komentuara të Big Brother Kosova. Jo për skandale, por për faktin se tregoi sa të forta dhe të pakontrollueshme mund të jenë emocionet kur e shkuara dhe e tashmia përplasen nën të njëjtën çati. Nga ajo natë, asgjë nuk ishte më njësoj. Marrëdhëniet u tensionuan, kufit u rishikuan dhe loja mori një drejtim tjetër, sepse në Big Brother, ndonjëherë një jorgan I hequr flet më shumë se 1000 fjalë.